shumë e rëndë, lutëm bëj kujdes në këto momente teksa e kryen punën tënde. Edhe natyrisht shpresojmë që gjithçka të përfundoj mirë për juve dhe për kolegët tuaj të cilët jeni në vijën e parë dhe realisht jeni duke u ballavaçuar me një situatë të rëndë. Dhe kur me artën japim dhe natyrisht i kemi në plan të parë këto pamje, unë dua të jap edhe një lajm tjetër përsa i takon një kolegu ton, gazetar dhe komentator, zoti Branislav Krstić, i cili sot është lënduar, pra duke përcjellur protestat në Zveçan, pra është goditur me mjetet të forta, ma konfirmoi Branislavi pak momente më parë, i cili është komentator i rregullt i Politikos, është në gjendje stabile, të mirë, shëndetësore, por ka psuar lëndime tek pjesa e këmbës. Këto ma bën me dije, edhe gjithçka ka ndodhur në një moment kur kishte ndodhur ajo përplasja e madhe ndërmjet të protestuesve dhe forcave të KFOR-it. Nuk kemi informacione të tjera, vetëm ky është një lajm që ne duhet ta plasojmë për opinionin publik, marrë parasysh edhe angazhimit ti, por edhe fakti që shpesh herë e kemi këtu në studio dhe natyrisht është bërë kaq familiar tani me shikuesin e televizionit të gazetarëve. Dhe natyrisht, Arta, do të rilidhemi përsëri, po që se ka zhvillime të tjera. Po, lutem, urdhëro. Po, kurse atëherë tashmë vetë se derisa ishim duke qëndruar këtu, vetëm duat njoftoj që tashmë